أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن ولا وبعد فلندريم دعوان الله جل في ولا يسلنا بغطين بغطية الشمطة صلاة والسلام وتشوفشين ببيغمبير صلى الله عليه وسلم فمير نتيم بشوك تتي إذا جثة تاشي بصين محمد صلى الله عليه وسلم نتمير تديت نجيكيمت اللهم آمين واجدوين مكابتيننا راضس nga grumbulli i kaptinave që kanë të bëjnë rreth shirkut të gajbit që ka fillu prej të sihri dhe mbaran me këtë kaptin e cila është kaptin e sodit babun ma gja e fil istisqa i bil enuai kaptin rreth asaj e cila përcillet në kërkimin e shijut prej yjeve në kërkimin e shijut prej yjeve e që e ka për qëllim kaptina rreziku i kërkimit të shijut prej yjeve apo rreziku i përkatësimit të shijut tek yjet. Wa qawlullahi ta'ala wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Dhe si argument e ka pru fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala, argument të parë, e ju falemderimin tuaj ndaj ati i cili ju begatoj nuk e bani ndryshe vetëm se duke përgënjështru. Pra falemderimi juaj është përgënjështrimi. Në këtë mënyrë ju i drejtojni ati i cili ju e begati që dhe flasin pastaj për ajetin më poshtë. El istisqa dhe me thonë kërkim i shijut. Që në legislacionin islam ka apostafat namazi i kërkimit të shijut. Namazi i kërkimit të shijut. Bil enua e ka për qëllim prej yjeve. Ose me kërku, ose me besu se yjet janë krijuesit e shijut dhe lëshojnë shijut. Ose me besu se yjet janë sebeb i shijut. Ose e para, ose e dyta. Dhe e treta, me besu se yjet janë sebeb, mirë po kriju si është Allahu subhanu wa ta'ala. Loj i parë është prej shirkut të madhë. Cila është ato? En jedu al enua e bisukja. Që ti lut yjet për shi. Mos ta lutë Allahu, po ti lut yjet për shi. Që ta lëshojnë shiju. Dhe kjo është prej shirkut të madhë. Argument tha Allahu anna al-masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Me të vërtet xhamit e ka shpjegim që për qëllim xhamit janë sejdja. Pra me të vërtet adhurimi duhet të jetë vetëm për Allahun dhe mos i bëni ortak Allahut në adhurim. Wala tad'u ma'a Allahi ahada. Dhe tha Allahu, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Ti mos e lut dikan pas Allahut e i cili nuk ka mundësi me të bë ty as dan e as dobi. Wa in fa'alta, e në qoftë se ti e vepron këtë, fa innaka min adh-dhalimin. Fa innaka idhan min adh-dhalimin, ather ti je prej zullumçarve. Ather ti je prej zullumçarve. Pra e para është me i lut yjet që ata me lëshu shijen. Pra ka shumë prej grupacionet të devijuara që ka qenë të populli i Ibrahimit a.s. dhe pastaj ka vazhdu dhe ndër popull të trashëgohet që besojnë në plot fuqishmërinë e yjeve, diellit, hanës edhe kështu me radhë në krijimin e sendeve pas Allahut subhanahu wa taala. An yansiba husul al amtar ila hadhihi al anwa ala annaha hiya al fa'ilatu bi nafsiha dun Allah wa law lam yad'uha fa hadha shirkun akbar fi ar-rububiyya. Lloji dyti njerëz janë ata njerëz të cilët e përkatësojnë shijun te yjet duke besuar se yjet janë krijuesit e shijut edhe nëse nuk i lut ata po kështu e ka besim se ata janë krijuesit. Thotë kjo është shirk
i madh në rububien, shirki madh në rububien, wal awwalu fil ibada, dhe e para është në ibadet, në uluhije. Pra me lut është shirk në uluhije. Me besu se krijon këtë send është në rububie. E kina cik atje në ligjeratën e parë dhe kemi vazhdu me cik pastaj edhe në ligjeratën e dytë të këti librit para disa muajve për të uhidin në rububie. Fëllëmi qka është të uhidin, llojet e të uhidit, argumentet që për cilën për ndarjen e të uhidit, argumentet që fjallat të uhid është fjallë shëriatike, dhe kina cik të uhidin në rububie. Ifradullahi bil ibadet, këna cek të teuluhia. Pasa këna thonë, njësimi i Allahut në sendet që janë specifike për Allahun, në rububie, në krijim, në furnizim, në mbikëqyre të universit. Të janë specifike për Allahun, së më da, krijim, furnizim, dhe sendet tjera të rububies që janë të Allahut, subhanu tala. Dhe në esma o sifat, edhe në teuhidin uluhia. Ligjeratën e parë, edhe ligjeratën e dytë, ktheheni atje, edhe pse na kena përmend nga fillimi i këtij librit se këtë libër dëshirojmë që ta mësojmë, jo ta lexojmë, ta mësojmë, ta dimë, për shkak se e keni vërejt edhe vetë se të gjitha sendet të cilat janë përmend në këtë libër janë probleme të përditshme të cilat ndodhin në mes të muslimanëve. Dhe kena me po që edhe në këtë kaptin hadith, një prej hadithi që ka pru hoxha nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, katër çështje të xahilietit nuk i le umeti im, kam i veprua. Thonë, ka lemru pejgamberi sallallahu që ka me ndodhë dhe këto ndodhë në umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E treta, me besu se këto yje janë sebeb kurse krijuesi është Allahu subhanahu wa taala. Kjo është prej shirkut të vogël. Kjo është prej shirkut të vogël. Wa qawlu ta'ala wa taj'aluna ay tusayyiruna wa hiya tansibu maf'ulayn. Thot wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. E para thot ar-rizq huwa al-ita' wal muradu bihi huna huwa a'am min al-matari fayashmalu ma'nayn. Rizq është dhunti që të jepë Allahu subhanahu wa taala. E rizku në këtë ajet, hoxha ka pru si argument, në çfarë kaptine, këtë ajet, në çfarë, me çka argumentohet, me këtë ajet, për çka argumentohet hoxha në këtë kaptin, për shiun, apo, për mos kërkimin e shiut, apo mos përkatësimin e shiut, tek yjet. E këtu rizk, si pas hoxhës, Sheikh Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, e ka për qëllim shijun. Thotë e përfshin shijun dhe gjitha sendet që tipen nga në Allah subhanu wa ta'ala. Në tefsirin ajetit, të këti ajetit, të këtë djetarët të muslimanëve janë do dy mendime. Mendimi parë djetarëve është, se e ka për qëllim rëskun diturien. E ka për qëllim rëskun ilmin, të cilën e ka zbrit Allahu në këtë libër. Diturin, të cilën e ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë libër. Fela uqësimu bima waqi'in nujum, thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, betohem në qastin e përëndimit të yjeve. Pra në kuptim, bima waqi'in nujum, të përëndimit të yjeve, dhe të tërë kanë thonë, me waqi'in nujum të zbritis sa jetëve. Të zbritës të ajetëve të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem. Fa innehu le kasemun le u ta'lemun adhim. E më të vërtet, kjo është betim i math, si kur jo ta dinit. Innehu le Kur'anun kerim, më të vërtet, kjo është Kur'an, kerim, Kur'an ndëruar. Më thonë, kjo pjesa ajetit na jep një kënd të argumentimit se për qëllim me rizkën është Kur'ani. Për qëllim me rizkën është Kur'ani. Pse? Thotë kjo është në Kur'an inderuar fi kitabin meknun në librin e ruajtur, pra në Kur'anin e ruajtur të melaqet, që është në dorën e melaqeve, la jemesuhu illa l-mutahharu, nuk e prek atë dikush post të pastër dhe. Djetarë kanë ra polemik, a është për qëllim mushafi që na lexojmë, apo është për qëllim
pa Kur'anin në mushafat që në lexojmë, apo është për qëllim Kur'anin në dorën e melaçeve? Se Kur'ani, të cilën kanë zbrit melaçe, ka zbrit në qiell në kësaj dhunjaje komplet. Pastaj prej qiell të kësaj dhunjaje te zemra e pejgamberit s.a.s.m. ka zbrit ngadalë ngadalë, etapë pas etape, fazë pas faze. E tash cila është për qëllim, është Kur'ani në dorën e melaçeve në qiell në kësaj dhunjaje, apo është Kur'ani mushafin që na lexojmë? Dietat kanë rënë në polemik, më e parafortë është se është për qëllim Kur'ani, Kur'ani në dorën e melaçeve. Pse? Se këtë mushaf po e prekin mushrikët, e prekin me xhost, e prekin krishterët, jehud, ju bën dorë me e prek. Kurse ajo që bën dorë kërkuina, pas të pastërve, ato janë melaçe që ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Tanzilu min rabbil alamin, i zbritur nga Zoti i botrave. Afa bi hadha alhadith antum mudhinun, thot Allahu subhanahu wa taala. Vall, një fjalë të ti ju po e mohoni, pra Kur'anin ju po e mohoni, wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, e rizkun që u ka ardhur juve ju nuk e ktheni ndryshe atij që u ka dhënë rizq, pas duke përgënjeshtru fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Kanë thënë dietart se për rizq është qëllim shiu. Për rëzk është qëllim shiju. Dhe në kuptimin tjetër të shijut, i bje këtë begati rëzk që Allahu a ka dhanë juve, ju e përgënjështroni dhe ja përkartoni dikuj tjetër pas Allahus. Kurse kjo është krijimi Allahut, kjo është begati e Allahut nda juve, e ju e përgënjështroni këta. Dhe ju nuk bani dish tjetër, vetëm se e përgënjështroni dhe ja përkartoni dikuj tjetër pas Allahut subhanahu wa ta'ala, pas Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot, përgënjështrimi ka mundësi me qenë me gjuhë, ka mundësi me qenë me gjendje. Mos me fol, po gjendja ti të regon që është të përgënjështru Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Përgënjështrimi me gjuhë e di, me fol, me thonë, është kishi i kara për shkak të yllit, për shkak të yllit, për shkak kësaj lëvizjes të hanës, të shiut, edhe të djelit edhe kështu me radhë. At të këthiu bi lisani l'hal, thot dhe dyta është përgënjësrimi me gjuhë të gjendjes. Me gjuhë të qysh me gjuhë të gjendjes, pra me gjendjen të anë të regon qysh, thot en ju adhime l'anua e wa në gjume, mua të kiden en në hasëbëb. Ti madhëron yjet duke besu sa ato janë sebeb, duke besu sa ato janë sebeb. Wa në Abi Malik al-Ash'ari, radhiallahu anhu, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركهن لا يتركونهن. ترسمتان أبو مالك الأشعري رضي الله عنه سيدرغول الله صلى الله عليه وسلم كثان كتر سند كتر تلسي في أمتي من أمتي من أمر الجاهلية janë prej periudës e gjahiljetit. Janë prej gjahiljetit. Katër sende kam i bo me të jenë, vazhdojnë me i bo. La jetë ruku në hunë, nuk i lanë këtë katër sende. U me të jenë, kam i vepru katër sende, dhe nuk i le, si praktis. Të katër sende të janë prej gjahiljetit, janë gjahiljet. Qka është për qëllim gjahiljeti? Dhe është për qëllim koha, apo është për qëllim cilësia? Është për cilësim cilësia. Gjahilia quhet në aspektin e kohës, para edhe se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, quhet gjahiljet. Ata kanë pas gjahiljet, janë kanë gjahila, janë kanë ignorant. Çfarë ignorancë kanë pas? Ignorant, kështu janë kanë të paditur, s'kan ditë kur gjo, jo. Të janë kanë poet, janë kanë traktor të mirë, ka pas trima, ka pas kalorës të mirë, ka pas, këtë detyri kanë pas. Kanë qenë gjahila në raport në tyre me Allahun, s'mëntana. Kjo është për qëllim. Kjo është për qëllim. Dhe çdo herë që njeriu është xahil në raportin me Allahun, quhet xahil edhe në qoftë se i ka doktoraturë dhe magjistraturë. Çka do koftaj? Doktor shkencë me çe? Xahil quhet. Çfarë aspekti xahil? Xahil në raportin e tij me Allahun spontana. Xahil është. Dhe njeriu i cili vepron këto sende, këto katër sende, ka cilësitë e xahilitetit. Ka xahiljet në ta. Nuk i përgjithsohet fjala xahil, po i thuhet ti alaki xahiljet. Alaki xahiljet. Sende
Të rëndësishme që na i dëgjojmë sot disa prej këtyre sendeve, e jo besimtarët janë munduar në maksimum të nxisin në zemrat e muslimanëve, vetëm e vetëm të largojnë nga feja Allahu subhanahu wa taala. Vetëm e vetëm të largojnë nga feja Allahu subhanahu wa taala duke u bazuar në do xahiljete, në çdo cilësi të periudhës së ignorancës. Dhe xahiljet i kohës, koha e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe xahiljet i cilësisë, që vazhdon me qenë. Vazhdon edhe pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pas xahiljet, në grupe, grupe të njerëzve, saqë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë edhe në umetin tem nuk i lan të katër sende. Çka është për qëllim me këtë që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Jam për xahiljet. Kan thënë dietarët, e para është mi largu njerëz, mi u tërheq vërejtja. E, mos e bën tasë kjo për xahiljet. Në qofë se e banë ki gjahiljet, e kur kish gjahiljet është cilësi jo e mira. Dë vendranë me thonë dikush, ala gjahiljet kiti. Dë vendinatë, se do njëri ju. E dyta, bejanu e në hadhil umur kullu ha gjahlun, o hama kumbilin se. Spjegimi se këto sende janë ahmaklëk dhe ignorant tek njëri ju, që obligohet njëri ju t'i largon prej vetës së ti. Obligohet njëri ju t'i largon prej vetës së ti. Çka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? El fakhru bil ahsab. Krenaria me prejardhje. A di kush jam unë? A di kanë kanë babën? A di kanë kanë babgjyshun? A di çfar kabiles jam? A di unë çfar kabiles jam? A di çfar krahinës jam unë? E unë jam i Karadakit, a që i thot mos unë jam i Drenicës, a që i thot mos unë jam i filan katunit, thot, unë jam filan venit, unë jam i filan familës, unë jam filan kabiles. Pejgamberi se s'tem tha, kjo është prej gjahiljetit, prej ignorantës. Me thonë, unë jam i filanit, alanit e kështë më rarë. Pse? Po e para njeriu krenohet me diçka që vetë se ka bo. Baba e me ka bo, dy baba e kanë e kam bo. Po, a e ka bo, ti se ki bo. Pse krenohesh me punën e shirkuina? Pse krenohesh me punën e shirkuina? Tjetra, është send që e ka ndalu Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në palën tjetër Allahu ka pru ajete dhe me asëm hadithe se si matën njerëzit të Allahu subhanahu wa taala, cila është peshorja. Dhe kështu të mi matë peshor në këtë dunja, këtë peshor të me pasna. Tha Allahu në Kur'an, inna ekramakum inda Allahi etkakum. Më i miri prej juve të Allahu është aji cili është më i devotshëm. Më i miri për juve të Allahu është ai cili është më i devotshëm. As i bardhë s'ka thonë, as i zi. As shqiptar apo jo shqiptar, arab apo anglez apo kujt diçka ona. Etkakun. Ai cili ka më shumë frikë respekt ndaj Allahut. Qoft ai person edhe për njerëz të cilat këtë njerëz se nënçmojnë për shkak për katësisë nacionale. Çish dihet tani për shembull, në grup të njerëzve apo leje se s'kjo hiç. Edhe kështu më radh. Qysh është e njofshme atë që e se ka para pak qastësht, që i besimtarët janë mundu që njerëzit me nda në shtete dhe nacionalitete dhe në këtë mënyrë me fut urejtje nërme zveti, edhe pse janë tani feje. Unë jam shqiptar. Dhe shqiptarët menojnë që vetë shqiptarë kanë me ingjenet. Ska, shqiptarë, najna, pa, pa, ama shqiptarë. Dhe qëka të banë të Allah, s'ma të ala? Qëka të banë të Allah, s'ma të ala? Anglesë tojnë që është njëtë, najna matë mirë, najna njësë matë privilegjumë, najna shtëmë. Rusë tojnë ka atyte, najna matë fortit. Kinesë tojnë, najna matë fortit. Që najna populli më i madhë me numër. Në kina teknologji, kina këtë, kina atë, edhe këshu më radhë. Se cili popull, krenohet ma të cilën e ka. Kullu hizbim bima ledejhim ferihon. Se cila parti, Allah thënë kura, se cila parti është të knaqër ma të cilën e ka. Se cila, thotun, këto kështu, se cila lavdrohet ma të vetën, kurse peshorja e real të Allahu është frikë respekti, o ruajtja e kufive të Allahu, subhanu tala. Qëka ishte takvalloku? Thanë djetartë, takvallok do në me thanë me qëndru në mes, largë të primit dhe largë neglijimit. Takvallok do në me thanë me i rujt me i gjetë. Cilat me i gjetë?
me gjët e Allahut subhanu të latë. Cilat janë me gjët e Allahut, janë urdhërat dhe ndalesat. Së me shkelë, Allah ka ndalu këtë ka vënë me gjët, mos më i prejkë, mos më i banë, mos më i afru, Allah thotë mos më i afra, jo me vepru. Allah thotë shumë se në mos më i afrani. Ola ata kërabu zina, mos më i afrani zina, s'ka thonë mos më banë zina, mos më i afra, se si që afrove, problem. E qëka që të afrin, vesilja ma e pakt, që kësë dërot afrin, dhëtë mos më e banë. Shikimi. Shikimi është afrin të zinaja. Allah thotë mos afro. Heke shikimi. Pse se të e këshirë, anon njeri me ba Allah në ruaj. Edhe urdhrat e Allah subhanahu wa ta'ala. Pra prej gjahiljetit është krenaria me prejardin të ndë. Unë jam shqiptar, unë jam filan, unë jam alan, unë jam i filan kabilis, unë jam pasaj të shqiptarët. Fillimisht është për shenjë më të makët. Fillimisht lind ajo kacafytja e kombeve, nacionaliteteve, unë jam shqiptar, ti je rom, ti je angles, ti je sërb, ti je kështu. Pastaj, të shqiptar, apo të rom, apo të angles, apo të sërb, fillojnë në mëzveti. Unë jam i filan kabilës, këthe unë jam i filan kabilës, unë jam filan mahalës, unë jam, ta jo kabilë jam i filan mahalës. Ta i fshat, unë jam i filan fshat, e fshat e djetë për trimni, për kujtë diçka, e natë fshat, pastaj ka mahalë, unë jam i filan mahalës. Ta jo mahala, ajo mahala i ka 20 gjen, 20 bura. Njëni për ative dhe thotë, unë jam gjeli filanit. Më thonë shu, tërë taj ma i forte. Kërejt të prej gjajlietit. Kërejt të prej gjajlietit. Allahu subhanu wa ta'ala, në të regoj neve në Kur'an, thotë, se si është krenaria, e njëri, thotë Allahu në Kur'an, o asajnë lë insanë mi validejhi ihsanë. Dhe na këshiluam njerion që tjetë i kujdeshëm, i respektushëm ndaj prinderve të ti. Hamelet hu umu kurhen, wa wadat hu kurha. Nana ati e kam bajt vështirësi pas vështirësive. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, 30 muaj. Bajtje edhe këshumë rath, tërsa e kalind. Hatta idha belaga e shuddahu, wa belaga 40 sene, kal. Teri sa kur njeri ju arriti fuqien dhe i boni 40 vjet, tha. Rabbi e uzieni en ashkura ni'met e kelleti en amtalej. Tha, o Allah, o Allah, ma mundson mua që unë të të falemderoj ty për begatit e tua ndaj meje. O ala valideje, edhe për begatit e tua ndaj prinderve të me. Ma mundson me të falemderu. Shërët me lip këtë lutin asë musliman. Kjo, kështu është besimtari. Mi thënë, o Allah, ma mundëso mu me të falenderu për të mira që mi kiva. Jo është me thonë, alhamdulillah, falenderit. Se ka do njerëzve Allah, se ka mundëso që ta me thonë. Pëse me thonë, o Allah, ma mundëso të të falenderoj për begati që mi kiva në mu dhe për rinderve të mi. Wa en a'mele salihan të rdah. Dhe ma mundëco që të bëj punë të mira që ti do. Vallaj, vlazni, sa kina qef në me bëj punë të mira. Sa mundëcon Allah, së më tala. Vetëm e vetëm se ndonjerë në kopë ga fleti dhe me ndojmë që kjo të punë është në dorën temë, unë e bëj. Dhe bina në shirket vogla, në kufret vogla, pa ka këndë që njëve sa shkon me nga. Që më nënë, unë e bëj këta. Unë e mësoj ka një faqë që këra. Unë i namaznate, për dit ka me falë. Unë e falë. Falë bel, i fort jam. Hajtë falë. Hajtë, mësoj, hajtë, nisja. Nisja. Një vla musliman, një vla jonë, hafiz e Kuranit, para një vjet e gjyzën e mos zgabov, që e kanë zerë në Facebook. Sikur në këtë moment, të fillojsh hifzin e Kuranit, ka një faqe e sos, ka dy faqe e sos për një vjet, ka një faqe e sos për dy vjet, ka qëkaq e sos për qëkaq, ka se kaq, kanë kalu një vjet e gjyzë. Dhe përsa e boni edhe një herë shërë, edhe një herë e shpëndajti, kanë kalu që periudhë, a ki bodi shka, një vjetë ka kalu, një vjetë e gjysë. Edhe ati e ki përshemë, ajeti një ajet mes, vish një ajet në ditë, e sos për diko 17 vjetë, në mëzga bofësha. Një ajet në ditë për 17 vjetë. 17 vjetë. Sa vjetë kanë kalu në zëzim?
te 10 vjet, edhe 7 hafëzësh e bën. Pa u munu hiç. Alif lam mim, zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Çosh, por sot u sos. Sot u kri, e sos obligimin tan. Nesër ajtin tjetër. Mas nesër ajtin tjetër. 17 vjet. Kalojnë shpejt. Agaji, sa shpejt ka përse 17 vjet? I'm not going to be able to do it. U aslih li fi dhurrijeti, o Allah, ma përmiso familën time. Dikush më nohë, gjarë, kjo banë, o pe Allah, fillimisht. Prej Allah, fillimisht. Allahu është ai cili ndrejq punë të shpia jote. Ti nënshtroj Allah, së më të ra. Ti nënshtroj pejgamberi së radhës lem. Në shpi, Allah ka me rrugu sendet. Ti duesh veç pak i marrë se vejpat. Veç me i klasifiku sendet. Allah ka me lëshu bereqetin. Pse? Se ti ke kërku prej ati në dorën të cilët janë këtë sendet. Sa kanë pas musliman të parë mundësi të miren me edukimin e fëmijëve të tyre? Sa kanë pas mundësi nëzë? Së kanë pas me shumë mundësi ato. Sa ata janë konë në ekspedita ushtarake ka 1 vjetë, ka 2 vjetë, ka 7 mujë, ka 10 mujë, ka dikush 20 vjetë. 20 vjetë ka dalë ekspedita ushtarake kër është këthit e shpia plak. Ka shku i ri, ka këthit prapë. 20 vjetë. Ka shku i ri, ka shku kur ka këthit, plak është këthit. Me mjekët bardhë, mirëve këti, kush ja dukoj fëmin të shpia? Qëse ti nuk e në shpin, ti, si e të shpia? A mund në gratë tonë asat me dalë në kryje me fëmin? Një gjohë, një fëmin me pas, jo më shumë, veç një me pas. Qatë shumë i pështjelën punë të shpia, të thirë ti në dim, e të me intervenu të shpia. Një, veç një. A kur në e dim që djetartë, musliman të partë të së lejfit, si kanë pas ka një fëmin. Ato si kanë pas ka një gruja, jo ka një fëmin. Ato ka një gruja si kanë pas. Së janë mëftu me një gruje, për fëmijës, folë dhe mësunal. Folë dhe mësunal. Enes ibn Malik, radhi Allahu anhu, pas vetë i kalon, përmi një qërantarë të familjës. Veç pi ati. Ati me gratë e veta. Edhe shë kanë linë pas taj. Përmi një qënë. Veç një person. Veç një. Pa, ajtë, këna me thonë, është bereqeti doa se pejgamberi së radhën e sëlem. Pa, ma ki plët sahabitje që kanë lanë kështu. Plët sahabitje që kanë lanë në këtë mënyrë. Allahu subhanahu wa taala, pse përcikë këtë ajet kuranor, përcikë për shkak se kot bojë me këtë çinat e cek krenaria me prejardhjen tande. Me çka duhet me këtë ajet në fund atë kuranor, me çka duhet më krenuna? Fat Allahu subhanahu wa taala, waslih li fi dhurriyati, dhe më përmiso familjen time, inni tubtu ilayka wa inni min al-muslimin. O Allah, un u pendova tek ti. O Allah, un jam për musliman. Kjo krenaria besimtar. Nuk është shënaria, unë jam i filan gjematit, unë jam i filan kabilës, unë jam filan, unë jam kështur. Unë jam musliman. Nuk ka krenari më të madhe për besimtarës me thonë qështur. Unë jam musliman. Musliman të Allah, sënë. Ama qëfar gjematit kejve? Musliman nga Allah. Pejgambert e Allahut janë urdhnu me thonë. Ua i njëmi në muslimin. Unë jam për musliman. Pejgamber të Allahut, si Ibrahim janë islam, si Muhammed janë islam, dhe pejgamber tje, janë obligu nga në Allahut me thënë këtë fjallë, dhe unë jam prej musliman dhe. Tha pejgamber së islam, cilësia e dytë, e cila është prej gjahiljetit, atë tanu fil ensab, në nëndëshmimi i prejardhës, qoftë ajo racore, qoftë ajo e nacionalitetit. Mi nëndëshmu njerëzit. Të na është e njohur, për përmendë këta për shkak se është fenomen i njohur tek na. Për romt që i nënçmojnë, tjerët i nënçmojnë romt. Vallaj ka prej romve që na i dëna më shumë se shqiptarët. Për shkak se janë njerëz që kanë frikë Allahut dhe janë njerëz të nënçuar ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka mundësi më konë një shqiptar jo musliman më i dashur për neve sa një rom. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Bilal radhiyallahu anhu ka qenë më i dashur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se sa Abu Jahli.
Ani pse ka qenë prej Kurejshve. E Kurejshve janë fisi i privilegjuar të Arabt. Në po Bilali ka qenë majdashu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shlirimin e Mekës është ul dhe ka vendos kamën e Bilalit të shpina e ti e ka qu me i pëqabe. Kamë e një që në këtë kohën tonë janë rëmët në si në nëshmimi që i kam pasë të Etiopijës në kohën e pengamës e stemë. Parëzit ma cekin një vla për muslimanve, një sen që se kësha ditë. Tha pengamës e stemë ka shuaj ka qaf Bilalin. Pengamës e stemë ka shuaj ka qaf Bilalin pi për masë. Edhe Bilalin e ka ditë që jo pengamës e stemë. E ka thonë Ebu Bekri, ka thonë jo, Omeri, jo, ka thonë e Bilal, asëm njofta, jo, asëm njofta, po që, ka pas qef, ma shumë të rije për mi qafë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata në filansar, atë moment kër Ebu Dherr radiallahu anhu, i tha Bilalit, o djali nanës e zez, pejgamberi sallam i tha, inne ka rajullun fike gjahilije, ti e një person që alaki gjahiljet, veç pëse i tha, djali nanës e zejs. Sa e sa në nënçmime sot ndodhin në mesin e muslimanve. A, bëse kjo kështu, edhe kështu më rathë. Mësë përmeni, përmeni, rëmët, ka për shqiptarve, a, bëse kjo Macedano, e të le, x-es. Uomet, o, ka pranu bi islamin, është ka friga Allah, është kështu. Macedon, zbanki. Nacionaliteti. Që e kanë ngulit në zemët e njerëzë. Apo, Sërb, apo Anglez, apo kujt dikush. E kanë ngulit. Pejgamberi sa më thash, prej gjahilitit. Është prej gjahilitit. Pastaj tha, prej gjahilitit është el-istisqa'u bin nujum. Kërkimi shiut, apo përkacimi shiut tek yjet. Është prej gjahilitit, wan-niyaha. Niyaha është të qajturit për të vdekurin. Vajtimi. Thonë, periudhën e gjahilitit, e pastaj kjo ka vazhduar dhe në mëtin e pejgamberit sa stem për shkak se ka kshu ka nuk pastaj ka vazhduar ka thonë nuk i lan këto dhe na sot e dina që ka në vende të ndryshme në grupe të ndryshme të muslimanëve të cilat i veprojnë të sende. Paguin special, paguin vajtus që ja nisin më shumë faqeve, gjyksit të shkoçin teshat, të e vajtu të vdekurin, të e vajdu të vdekurin. Sa pejgamberi sa stem, të gjitha këto janë prej xahilietit. Dhe thamë vazhdim, enna ihatu idha lem tëtub qable me utiha, të kamu jo me lëkijameti wa alejha sirbalu min katiranin wa dirun min gjarab. Tha, vajtu e sja, për shak se vajtimin për gjithsin dodhë më shumë prej grave, ka dhe prej burave, më thamë me vajtu, mja njësë, qëka me qysh me vajtu? Mja njësë me vajtu ata, pse ka vdek edhe mja përmenjë, punë të mira që i ka bërë, o, ti, keve kështu. Hinë në YouTube edhe, ka, sa të dush, që e përëmë shumë, shkojnë të valit edhe, vajtojnë. Në më thonë, kjoj vajtim që më të përmejnë është palot. Palot, është ngritja e zanit, edhe përmendja e punëve të mira, edhe mjerimi atina, të e mjeru, a, edhe kështu më rrath. Janë prej gjajlikët, tha për e mësem, në qoftë se nuk pendohet, dhe del para Allah s.w.t. me këmish prej katranit. Këmish prej katranit. Ua dirë unë min gjarab. Dhe kjo, dirë është panciri që e vendosin. Min gjarab, gjarab është loj smundje e cila i godet njerëzit. Edhe i godet kafshët deri në vdekje. Që me cek hadithin me asam men e gjarab el ewel. Kush e ka, dhe më thonë, smundje lebrozës. Kush ka bërë që me qenë smundë. Devja e parë, është smundja cila e godet lëkurën, është smundja lëkurës dhe ja hypë temperaturën njeriu. Ta është përëndo, këmish, pancirë prej katrani, plus smundja që të hypë temperaturë, që të angritë temperaturën, denim, bidenim, në qoftëse nuk pëndohë të Allah së më të ala. Që vim argument, një prej argument që kuptohet prej hadithit është, se Allahu këtë loj të mëkatit nuk e falë pa pendim. Nuk falet në përmet veprimit të punve të mira, po duhet special pendim për Allah s.w.t. Dobita hadithit, ka thot djetartë, vërtetësia e pejgamberisë sallallahu alaihi wasallam. Se këto ka ndodhë në mejtë në tina. Dhe vazhdojnë me ndodhë. La jetë të rukune hun, nuk i lanë ato. Këto që i përmenda, vazhdojnë ato. Në jetë kush janë. Në nëshmi, pasaj të tjerve. Kërkimi prej jujeve.
edhe vajtimi. E të nfiru min hadhi lë eshja, dobi është edhe largimi apo paralajmërimi njerëzve për këtyre katër sendeve. Enë në njahat e minel keba iri, dhe se vajtimi të varezat është prej mëkateve të mdhaja. Thot enë keba ira dhunubi la të këfëru bil ameli salih, se mëkatet, dobi adithë është se mëkatet e mdhaja nuk falen në përmet dhe primit të punve të mira, po duhet special pëndim, me bo zina. Me bo zina duhet special pendim për zinajën. A kuptum? Me bo zina duhet special pendim për zinajën. Që ki bëhat më katë. Me pi alkohol duhet special pendim për alkoholin. Se ka dhe njerës, pin alkohol, thëjnë anë, kanë me bo punë të mira, dhe këto punë të mira, kanë me fshik ta, për shok se pejgamberi sa më thonë, me të vërtit punë të mira, i largon punë të këqia. Pa më kalë me në transmitim tjetër, një shtojt, i dhe gjutu një betil keba irë, në qoftë se njeri u largohet për mëkateve të mëdhaja. Në qoftë se banë mëkatet të mëdhaja, duhet special pendim. Në qoftë se banë mëkatet të vogla, me punë të mira fshien. Pinë saba, teri ndrek banë gjunaje të vogla. Ndrek, sa e që besesh dhe ruku, apo banë në një punë të mirë, apo edhe një sadaka, apo lezën Kur'an, banë një stikfarë dhe shumë rratë, të falet mëkatet. Punë të matë vogla. Kur të banë të mëdhajet, duhet special pendim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, anë min shruti të taubet i anë të kune qabla lë mot. Prej kushtëve të taubes, pendimit është me qenë para vdekjes. Me qenë para vdekjes. Pse? Për shkak se pejgamberi sa më tha, në qoftë se vajtuesja nuk pendohet para vdekjes. Më thonë para vdekjes. Në qoftë se pendohet para vdekjes, i pranohet pendimin. Kush pendohet Allah, Allah ja falë pendimin. Allah ja e pendimin. Allah ja falë. Mirë po, në qëfë se vend vdekja, së pranon, nuk pranon Allah, subhanahu wa ta'ala. Enë në shirkë al asgër, la ju khërgju minë l'milla. Dhe se prej dobi vërë, se shirkë i vogull, nuk e ndjerë prej feje njerion, me polemikën, e kemi cek polemikën e djetarëve, të djetarë mendojnë që shirkën e vogull Allah nuk e falë, pos me pendim, se kanë thonë, ja, Allah e falë, është nën mëshirën Allah, që sotën Allah e falë, që sotën Allah nuk e falë. Më thonë polemika, mes djetarëve. Pastaj ka prur një hadith tjetër nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga Zejd ibn Khalid radhiyallahu anhu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na fali namazin neve, namazin sabat në Hudejbije, pas shiut. Do të thonë patra shi, më pasi që është ndal shiu, na ka fal namazin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Falamun sarafa, pasi që u kthy, aqbala ala an-nasi faqal. Pasi që u kthy, u drejtu ka njerëz dhe u tha: Hel të drunë me dhe kale Rabbukum, a e din ju që ka thonë Zotë juve? Kale Allah, Rasul e Alem, thënë Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e din mas mili. Tha asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Fa emma men kale mutirna bi fadlillahi wa rahmetihi, fa dhalike mu'minun bi wa kafirun bil kawakib. Wa emma men kale mutirna bi nau'i këdha wa këdha, fa dhalike kafirun bi mu'minun bil kawakib. Tha, ka thonë Allahu, ka disa besimtar, ka disa prej robëve të mi, që jam besimtar, e disa të tjerë jo besimtar, kafir. Se enna men kal, ai i cili tha, ka ra shi, përshak begatis dhe rahmetit të Allah, ka ra shi në begatin dhe rahmetin e Allah, subhanu wa ta'ala, kjo njeri është besimtar në mua dhe jo besimtar në yjet, pra i ka mohu yjet, nuk beson në yjet, po beson në Allahun subhanahu teala. Ai cili thot, ka ra shi për shkak të yllit dhe këtij yllit dhe kësaj lëvizjes, ky njeri është jo besimtar në mu, besimtar në yjet. Pra, më ka mohu mu, i ka besu yjet, i ka besu yjet. Pastaj, besimi në yjet, dhe të kanë thonë, ose është me ato dallimin që banëm të pjesa e parë, ose beson që janë sebep, të kja dith, kafirun bi, ose ka bo kufër të madhë, ose ka bo kufër të vogël, ose ka dorë për feje, ose ka medhë në feje, mi po, me dënim të merituar nga në Allah, subhanu e tala. Në qofë se beson se ato janë krijuesit e shijut, ka bo kufër të madhë, del për feje, Allah, subhanu e tala. Në qofë se beson që janë vetëm sebet, është prej shirkut të vogël, është prej kufër të vogël, dhe nuk e nëzirë nga feje Allah, subhanu e tala.
ولهما من حديث ابن عباس معناه وفيه قال بعضهم لقد صدق نوء كذا وكذا فانزل الله هذه الايات ذا تسمطان ابن عباس نيت نكت كبتن سكرا شي ذا غثان تكرا برشكا كساينا ذا الله كازبيت تايت فلا اقسم بمواقع النجوم ايت تشي تسكم نفلم ت تكسل جراته الوسم الله ان شاء الله نمنصن تتاروين توحيدين تون الوسم الله ان شاء الله نمنصن تبرفتويم دكتور شي برمندم وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.